Santos dhe Shqipërinë e Enver Hoxhës. Enver Hoxha në librin Shënime... Janë dy gjëra ndryshme. Tito e bote për non-aligned movement, Enver Hoxha... Po qanë non-aligned me morë pare ke Arabët budallëj, po. Enver Hoxha në librin Shënime për lindjen e mesme lavdëron Iranin, lavdëron revolucionin iranian dhe revolucionin e Khomenit kundër imperializmit amerikan. Qysh mundet me lavdu Enveri kur ka den këtë 10, 79 në shkthy shohu? A i ka qenë në kolaps total para dekës? Në librin e tij Shënime... Ja ka shku tjetër kush, mos ke mojë pjesë ti. Helbete. Sinqerisht po ves. Tani... Po ku mund me shku njeri në koma? Më le të përgjigjen. Po të lutem Olçi, po mos mojmë hajgove me publikun. Po mira, do më lëshet përgjigjen? Po më të në mëngjes, nuk ka problema, ma janë këto janë dokra. Tani çfarë ndodh është që me rënien e Bashkimit Sovjetik, për personat që kanë lexuar librat e Netanyahu dhe e studiojnë, unë e studioj Netanyahu, që është kryeministri i Izraelit, lobi zionist merr pushtetin në Amerikë dhe ata nisin një sër luftrash. Në këto luftra, të cilat edhe generali Wesley Clark, që shliroi Kosovën, i përmend në një video shumë të famshme që ai ka pas 11 shtatorë. E pse thunë thoi e shliroi Kosovën? Po, sepse ai ndërhyri, domethënë